lirëse me një nënthullë kuprinale me një kërëmarë në decimalëm, kështë vjen grishtë të olëna. Erë të shë ernjen, se këtë universitetë, shte finë ugrë gjelë më vjetë, të me ishe studjet lëllën, tjelë shë kurs erë të rejte. Pëtër ishkene, kërëmarë gjelë më më të ndëshna, ikë ernje loshtë, cile gramatikëm agjin lekne. Ti të kishë kuhon historiçki moment olën, të shvotështë kërëmarë gjelë më, veqe visë kitë Universitetë një kështati që të mdëdhjel, se ndonë se këtër ishë studentem, onë të tide Vena, Tartu, dhe Helsinki Universitetë këtë që është studentëve, cilë e nërë pishkohën të qëtë.